nuk është publike. Ju vendosit të shpjegoni disa për këtyre akuzave. Këto janë tre akuzat që formulon sekretari i shtetit në motivimin e dezinimit. E vërteta është që për të dy ngjarjet ka një hetim nga Ina Rama. Ka një hetim. Ajo që nuk është hetuar me 20 janar, përgjegjësia direkte si organizatore e Edi Ramës, e faktur, jo se e them unë, mbërdhi deklaratat e tij që popull do të i kaloj kushtetutën. Merdi faktin se u sulmoi një kryeministër në detyrë në zyrë. Ka një ngjarje 6 janari në Capitol Hill. Pra, ai që i soli mish për top, njerëzit për të rëzup së pushtetin sa liberisht, dhe që kjo nuk është e imja, tashmë është e fiksuar në dokumenta ndërkombëtare, që kishte agent politike protesta. Jam plotësisht dakord të hetohet të trijetohet 100 herë, dhe ju garantoj se përgjegjës kryesor është një dhe vetëm një, është Edi Rama, i cili soli ata mish për top për karrigën e tij, i cili vendosi ata në funksion të një agjende politike, si që thot kryetari rras ose besta asaj kohe. Përsa i përket gërdecit, një proces gjyqësor i drejtuar nga një prokurore politike, anti Berish, ka ndodhur, janë dënuar 22 vet, prej tyre janë ka dënime dhe 18 zyrtarët më të lartë të ushtrisë. Edi Rama prej 9 vitesh ka ruetur të njëjtin kualifikim, aksident teknologjik. Padia dhe ignoranca nuk e lejon ato të kuptojnë domethënien e krimit, e plot të krimit shtetëror. Krimi shtetëror është i dy llojeve. Duhet ta mësoj, po e shlizo se ka Aleksi. I qëllimshëm, kur shteti vret me qëllim, me vetdije, dhe kjo që gjithë krim shtetëror me vetdije, pa dashje, kur ndodhë, si që ishte e kam thënë parlament dhe e them, sepse sigurim gërdeci ishte një sipërmarrje private, por sigurim e aktivitet, problemet e sigurisë të atij aktiviteti i kishte drejtoria e Mejkos. Për çka ish drejtuesi i saj u dënua 18 apo 20 vjet, s'maj më mirë tani. Pse unë që kam insistuar që ato të shpallën vrasje shtetërore pa dashje, sigurisht, me dashje së mund të thuash. Sepse shpërblimi është tjetër. Kjo është, po ai nuk ka nocion, ai ka nocione vetëm të vjellë, nuk ka nocione tjera për shtetin. Shteti
kur ndodha ajo, kur ndodh tjetri që vdes në qelizë dhe nuk e marr ti masat për ta mbrojtur, kur ndodh që policët tu e vdesin tjetrin dhe ti i denon, por viktima pastaj shpërblehet ndryshe. Ka kod tjetër. Shteti merr përsipër një dëm shpërblim më thelbësor, më qenësor se sa ai që u bëhet. Ky është i gjithë dallimi që ai thot, se ai s'ka as nocionet më elementare të qeverisës dhe shtetit kur flet në këtë mënyrë.